Si në Düsseldorf, njëjtë, s'kem që ka me bë tjetër. Frizoj si Düsseldorf. Si Düsseldorf, bili më mirë, që që të kujtë s'ka në Düsseldorf, si ki. Jo, po besoj që. Matë mira janë që tu, sa në Düsseldorf. Përshëndetje, ndërëm si e mirë. Mi, jo. Jemi për emisionin 05, si e komenton largimin e rinis Kosovore nga vendi jonë? Po, është ka me të më rëllo që nuk shumë mirë dhe ato dhe, për ato nuk o mirë që i largohen. Edhe këto nuk ka mirë. Edhe me këto jënë të pafajshëm këta që pëllargojnë, si pas të jënë? Paj, nuk jënë edhe bashkë pafajshëm, po edhe këtu t'ibe s'ka për perspektivë, s'ka, që me thonë, punë, s'ka. Qka duhet ndryshuat që mos na ikin rinia? Unë, mas pari, me pas punësim matë mirë, që të gjonat janë kresuar, për punësimin matë mirë, naj, shërbim matë mirë, naj, nëse të pësë për shambull për pogat edhe penzionet, sa duhet janë minimalisht? Për pogat, me mujtë më rritë matë muja, po, po, nështë puna, po, 250 euro mirë mi bon. Penzionin, 250? Pe. E pogat? Po, pogat, qështë të kanë në të... Qështë të pozita e punës? Qështë të normal, qështë të nështë, se që ajo. Falendere shumë ke knaci. Falendere, po ju falendere. Që e mirë, jo? A e një mirë? Mirë, falendere. Jemi prej emisionin 05, prej nga je. Ferizaj. Ferizaj. A po më tregon, qka kështë ndryshu nëse do kështë mundësi? Ferizaj me ndryshua, po e valohi këtë mirë, këna në rejqë, këna regullu. Sko qysh ma mirë. Do të thotë gjitha janë regullat dhe? Si në Düsseldorf, njëjtë, s'kem qka me bë tjetër. Ferizaj si Düsseldorf. Si Düsseldorf, bili maj mirë, që të kujtë s'ka në Düsseldorf, si ki. Jo, po besoj që. Matë mira janë që tu, sa në Düsseldorf. Regull me ndime. Shka me të thonë, valohi tjetër. Qëto, po e ndroj pyqen. Nëse do i kishe vetëm edhe 24 orë jetë, ku i kaloje, me këtë do i kaloje, si do i kaloje? Tri bytje i gjitë. Ja, me thmi që te, me thmi, me gruë, me këka. Normal. Ok, rejot, po diçka tjetër. Kam dy princesa e një princese. Me jetë gjotë. Në mirë me të shumë.